Federica Mogherini kishte rezervuar mesazhe të rëndësishme për politikën shqiptare në vizitën e saj në Tiranë. Reforma në drejtësi sipas numrit 2 të Komisionit Evropian betet rruga drejt rekomandimit për çeljen e negociatave, me mesazhe që ajo i ka përcjellë në kuvent edhe në krah të kryeministrit Edi Rama. Shefi e lartë e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, kishte rezervuar mesazhe të rëndësishme për politikën shqiptare në vizitën e saj në Tiranë. Reforma në drejtësi sipas numrit 2 të Komisionit Evropian betet rruga drejt rekomandimit për çështjen e negociatave, mesazhe që ajo i përcolli si në kuvend dhe në krah të kryeministrit Rama. Mogherini përcolli një mesazh të drejtë për drejtë dhe të fortë për politikën, ku kërkoi të çlirohen nga e shkuara dhe ta çojnë vendin në Bashkimin Evropian. Në krah të shefes së politikës së jashtme, ku premtoi reformën në drejtësi, shefi i qeverisë shqiptare përsëriti të njëjtin qendrim për emigrantët, se Shqipëria as nuk do t'i mbyllë kufit, por as nuk do të ngrejë mure, por do të jetë pjesë e një plani të përbashkët të Bashkimit Evropian. Rama nuk la pa i adresuar ironi Bashkimit Evropian, ndërsa ka marrë vlerësimin maksimal nga zonja Mogherini për rolin e shkëlqyer që Shqipëria po luan në rajon. Edhe pse vizita e saj u lidh me krizën e refugjatëve, shefja e politikës së jashtme në Bashkimin Evropian, Federica Mogherini, në konferencën me kryeministrin Edi Rama nuk foli për këtë çështje. Në vizitën zyrtare disa orësh në Tiranë, zyrtarja e lartë e Bashkimit Evropian vlerësoi reformat e ndërmarra nga vendi jon, ndërsa kërkoi nga politika miratim pavonesa të reformës në drejtësi, si çelësi kyç për hapjen e negociatave.